Sot është e kremtja e të ngriturit të Shën Marisë Virgjër në qiell. Momenti i shenjtë. Lutja e përditshme. Sot e festojmë të kremten e bukur të Zojës së Bekuar. Që nga ditët e saj të hershme, bashkësia e krishterë e ka festuar ditën në të cilën Maria, nëna e Zotit, hyri në parajs, pasi poja që ajo e shprehu te lajmërimi i engjëllit Gabriel, arriti në përmbushjen e saj në lavdin e parajsës. Përgatitem me trup e shpirt që këto minuta t'ja kushtoj kësaj ngjarjeje. Janë pak vetë që e kuptojnë, çdo të mund të bënte të hyj me ta, po të dorëzoheshin në duart e ti, dhe ti lejonin që ti formoj hiri i ti, pa të thënë Shëni Njaci. Lutem për hirin e shenjt që ti dorëzohen plotësisht dashurisë së hyjit. Në këtë fest të Zojës së Bekuar, a mund të ndjej Zotin që më shikon në përvujtrinë time? Dhe a mund të gëzohem për të dhe për gjithçka që ai bën për mua? E lexoj, e dëgjoj tekstin e zgjedhur biblik, pik për pik, fjal për fjal, mendim pas mendimi, si që lexoj një letër nga një miku im i dashur. Lejoj që fjala e Zotit të gjej jehon brenda meje. Vështroj, dëgjoj, besoj. Nga Ungjilli i Shenjtë sipas Lukës. Kapitulli i parë. Rreshtat 39 deri 56. Ndër ato ditë Maria u nis me nxitim për krahinën malore në një qytet të Judës. Ajo hyri në shtëpinë e Zakarisë dhe e përshëndeti Elizabetën. Tashti Elizabetës, posa e dëgjoj përshëndetjen e Marisë, i kërceu foshnja në kraharor. Elizabeta u mbush me shpirtin shenjt dhe brohoriti me Zë të lartë. Je më e bekuar se të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i kraharorit tënd. Dhe nga e pata fatin të vitek unë nëna e Zotit tim, ja që posa zëri i përshëndetjes sate arriti në veshët e mi, foshnja prej hareje kërceu në kraharorin tim. E lumja ti që besove se do të plotësohet çka të që thonë prej Zotit. Atëherë Maria tha, shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im me hare i brori t'yit shëlbuesi tim, sepse shikoj me pëlqim mbi shërptoren e vetë të përvuajtur. Ja që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur, sepse pun të më dha bëri për mua hyi i gjithë pushtetshëm, i shenjtë është emri i ti. Mëshira e ti, brezni më brezni, për ata që e druajnë,
e tregoj fuqinë e krahut të vet, i hodhi poshtë qëllimet e krenarve. I rëzoj princat prej froneve të tyre, e i lartësoj të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin çto han, e të pasurit i nisi duar that. I ndihmoj Izraelit shërbëtorit të vet, duke e sjell në mend mëshirën. Si u apati premtuar etërve tan, në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në Amshim. Maria ndenjë me Elizabetën rreth 3 muaj, e atëherë u kthye në shtëpinë e vet. Ky është një rëfim mbreslënës, i një takimi mes dy grave që i ka kapluar hareja. Që të dyja duan të festojnë jetën e tyre në këtë kohë, dhuratat që i kanë marrë. Cilat janë imazhet apo fjalët që po krijohen, gjegjësisht jehoj në ty nga takimi i tyre. Si reagon ti ndaj gëzimit, hares, knatësis së tyre. Në cilat mënyra të tërheqin këto gra në lutje? Ndoshta je i tërhequr për të lavdëruar hyjin me to. Merë disa momente për të qëndruar me hyin. Lejo të jesh i pranishëm me hyin me çdo gjë që ndjen, pavarësisht asaj se a e ndan me të këtë disponim të kënaqësisë apo. Maria dhe Elizabeta janë shpirtra të afërm, të lidhura me një lidhje që shkon për te i çdo fjale. Një miqësi e tillë është një dhuratë nga hyji, dhe si të çdo bekim kërkon mirënjohje në lutje. Ja kujtoj vetes përvojat e mia më të mira të miqësisë dhe u lejoj të më flasin se kush është hyji dhe çka më thërret hyji të bëhem. Ndërsa i dëgjon përsëri fjalët e Maris, vëre se si ndihesh. Le të jetë kjo përgjigjja jote lutjes së saj. Nga Ungjilli i Shenjtë sipas Lukës, kapitulli i parë, rreshtat 39-56. Ndër ato ditë, Maria u nis me nxitim për krahinën malore në një qytet të Judës.
ajo hyri në shtëpinë e Zakaris dhe e përshëndeti Elizabetën. Tashti Elizabetës, posa e dëgjoj përshëndetjen e Maris, i kërceu foshnja në kraharor. Elizabeta umbush me shpirtin shenjt dhe brohoriti me Zotë lartë. Je më e bekuar se të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i kraharorit tënd. Dhe nga e pata fatin të vitek unë nëna e Zotit tim, ja që posa zëri i përshëndetjesate arriti në veshët e mi, foshnja prej hareje kërceu në kraharorin tim. E lumja ti që besove se do të plotësohet çka të që thonë prej Zotit. Atëherë Maria tha, shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im me hare i brorit hyit shëlbuesit tim, sepse shikoj me pëlqim mbi shërptorën e vetë të përvuajtur. Ja që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur, sepse pun të më dha bëri për mua hyi i gjithë pushtetshëm, i shenjtë është emri i ti. Mëshira e ti brezni më brezni për ata që e druajnë. E tregoj fuqinë e krau të vetë, i hodhi poshtë qëllimet e krenarve. I rëzoj princat prej froneve të tyre, e i lartësoj të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin çto hanë, e të pasurit i nisi duar that. I ndihmoj Izraelit shërbëtorit të vetë duke e sjell në mend mëshirën. Si u apati premtuar etërve tanë, në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në Amshim. Maria ndenjë me Elizabetën rreth 3 muaj, e atëherë u kthye në shtëpinë e vetë. Festa e të ngriturit të zojës në qiell na fton të mendojmë për efektet e ringjalljes në jetën tonë. Prandaj edhe leximi i kësaj fundjave nga letra e parë drejtuar korintasve nxjerr në pah këtë premtim të ringjalljes. Maria është një akretip për çdo dishepull, nxënës apo nxënëse. Ajo e përjeton fuqinë e Jezusit të ringjallur në një mënyrë që ne të gjithë do ta ndajmë. Duke menduar për disa nga historitë për Marinë në Bibël, a mund ta shohësh Marinë si nxënëse model që duhet të marrim shembull? Vdekja e Jezusit ishte po aq e vërtetë sa e jona. Por ne mund të besojmë se do të marrim pjesë në ringjalljen e ti, me po aq siguri. Ai vjen për të na sjell jetën në të gjithë plotësinë e saj. Flit tani me Jezusin se si të bën kjo të ndihesh. Thank you.
Të falenderoj, o Zot, për çdo nxitje që më dhurove gjatë këtij meditimi mbi tekstin e shkrimit shenjt. Ringjallja nuk është vetëm një ngjarje historike, dhe çlirimi ynë nga vdekja nuk është vetëm diçka në një horizont të ardhshëm të largët. Jeta e ringjallur e Jezusit na ofrohet këtu dhe tani. A përjeton ndonjë shenjë ringjalljeje në jetën tënde, në botën përreth teje? E kremtja e ngritjes së zojës në qiell e pranon që Maria plotësisht i është përgjigjur thirrjes së Zotit dhe tani është në qiell te biri i vet i ngjallur. Kjo e kremtë më fton të mendoj se çka më pengon ende, që hyjt s'po mundem plotësisht i dorëzohem dhe e lus për ndihmën e ti. Do t'i kërkoj ndihmë zojës së bekuar. Të falemi Mari, hirë plote Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen.